Partia Demokratike ka kërkuar sot shkarkimin e Sajmir Tahirit nga detyra e ministrit të brendshëm dhe vendjen e tij në dispozicion të hetimeve për shkak të lidhjeve të dyshuara me krimin. Kërkesa e Partisë Demokratike erdhi pas publikimit të plotë të intervistës së dhënë nga Dritan Zagani, i shefi antidrogës në policinë e shtetit në Fier. Në intervistën e dhënë, Zagani flet për lidhjet e ministrit të brendshëm me bandat e trafikut të hashashit, heroinës dhe kokainës. Në disa raste, nuk 2-3 i mojmë në detaje, vides një observatimin të punës që nuk arriti ta shkrim të hum të shkëbëjat ma gjende, se USB-t kërkonin për të mihesh informacionet, atë natën kontrolën në banesis, kërkonin drogë shkëtime, kërkonin materiale për drogë. Kërkonin informacion. Informacion. E kam edhe të dokumentuar, veprimet operacionale që i kam kryer, pasi të ke sektori i Kufirit, ku punojnë. Ti grupi i kishë sekuestruar në disa raste. Disa raste. Dhe këtë grup, qëtiri kështë këtë grup me dekratën? Këtë grup, mas ndryshimit të pushtetëve, u po shumë i pushtetëshëm në Vlorë, për jetë vërtetës, dhe mësova nga... A mjerë kemi të pakën inicialit... Që një parasisht ndryshimit të pushtetëve? Ishe një forë politika e një tjetër? Po, ndryshimit të pushtetëve nga e djatha në të majtën, që ndodhi në 2013, këtë grup u po shumë i pushtetëshëm dhe nga njerës të cilën do të athem edhe me detaje, edhe të pushtetëshëm, kam mësua që këta janë shumë të fort pasi ishin lidhje farefisnore e Zotit Sajmir Tahiri, aktualisht ministri i brendshëm. Për këtë arsye, deputeti demokrat Gent Spolo në një deklarat për mediat, teksa ka bërë publike dhe intervistën e plotë i shefit antidrogës në Fier, tha se kjo pjesë thelbësore e dëshminës e oficerit u ndërprej nga kërcënimet e qeverisë, të Edi Ramës dhe Sajmir Tahirit. Kjo është një dëshmi, ka deklaruar Polo, që provon atë që është thënë prej muajsh në mënyrë të përsëritur dhe me forcë nga Partia Demokratike. Ndaj, edhe Partia Demokratike dhe opozita kërkon tashmë me zë dhe më të fortë mbas kësaj dëshmie, që Sajmir Tahiri të largohet nga ministri i brendshëm dhe t'i nënshtrohet hetimit penal. Nga ana tjetër e problemit, mbyllja e gojës së medias nga qeveria është një akt i rëndë që duhet denoncuar me forcë, duke theksuar njëkohësisht që Partia Demokratike është në krah edhe në mbështetje të gazetarëve, televizioneve, portaleve dhe të gjitha medjave që duan të japin të vërtetën për publikun e tyre, për lexuesit dhe shikuesit. Deputeti demokrat ka vijuar mëtej duke thënë se një rast i tillë i bllokimit të gjysmës së dytë të një interviste me të dhëna shokuese është diçka që në Shqipërinë e postkomunizmit nuk ka ndodhur kurrë më parë. Pikërisht këtu, Partia Demokratike bazon qëndrimin e vetë se ato çfarë shefi antidrogës në Fier thot janë të vërteta, duke kërkuar edhe hetim penal për ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri.